Mes ditën e sotme, në det, në zonën e njohur si shëtitorja Taulantja, është gjetur një trupi pa jetë. Pas njoftimit, në vend kanë shkuar ambulanca dhe efektivët e policisë. Trupi i viktimës është larguar nga vendi i ngjarjes. Duke qenë se nuk janë konstatuar shenja dhune në trup, mendohet se është mbytur. Referuar njoftimit zyrtar të policisë, rreth orës 12:05 në lagje numër 1 të qytetit, shtetasja Adriana Thomollari, 58 vjeç, banuese në lagje numër 1 të qytetit, ka hyrë në det dhe është mbytur. Ndërkaq, grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes.